A e ka shpikullë të si shqita, si kur ishim në mes të teranës, ma dje edhe ma dje. Nuk ka qenë personi let I manipuluar. A I ka qenë një nga njës të cilë në jetën e ti e ka dëshmu me jetën e ti e ka dëshmu me dëpërim të aji të mjëthit e para kulturore, e dyta edhe patriotike. A I qytetin e ti të lindës e ka dëshmu me vepra jo me fjallë. Dhe kjo është dallimi I madh mes ti dhe gjithë intelektualëve të tjerë të qytetit të Gjakovës. Sepse ky në çastet më kritike të Kosovës në atë kohë, ky ishte jashtëzakonisht dinjitos dhe njëri që hapur e sfidonte pushtetin okupator serb. Në vitin 1964, në 8 qershor 1964 në gjyqin e 5, kur ka pyet gjykatësi se pse je futi në organizat kur ti ke qenë profesor këtu që ti pas nevoj për asni tardhna, kur gjithë tjetër ti ke edu shumë mirë I mësëtëri. Ka thonë, sepse unë konsideroj se është e domëzdoshme bashkimi I Kosovës me Shqipërinë. E kupton këto? Kjo ka qenë aqë fjallë e rralë, aqë fjallë e mandë nga gjithë një, dhe u kom qenë I brullosër. Por Kadriu e ka thonë, ato që nga tjerë s'kini mëzut atë sepse ai ka qenë një nga herojt e natyrshëm e jo artificial. Ka ardhur Voja Lukiqi në vitin 1964 në burgun e Pejës për ta vizituar dhe me cinizmin tipik udbesk, Voja Lukiqi, ministri I kundërt mëshme serbis, I ka thonë, ka dhe. Ta e tregon dushe, ka tregu dushe dhe. E ty të të Sa shokë të të kije për jashtë atë? Nga shqiptarë tje që jenë antarët lërë në bërëshës në liri. Sa për ju të regoj? Pa u kujtu fare ta, me erdhe në gojë tje fjallë. Ta shpo, edhe sa. Edhe sa, edhe 1.800.000 shqiptarë që jenë në Kosovë. Të gjithë shqiptarë të tja shokë mi. E aty dhe përfundon e misionin të atë në shkova. Të të së pas në hubë kohë me ardhë, të së pa mujë kam dhe bo ma shumë se shkini boju. Kushe e fëllë të? Kushe ka thëmë të? Beson në katër guve, dy javë vjetës për mund të në shku deri të kazani I Kibla, që që uaj ati në burë, për nevoja të zhjullës. Dy javë vjetë se kanë qëmë. Kjo është të vërtet. A I ka qenë shqipë. Një nga herojt, që pashë dhe njëherë, po përshërisht, unë jetën timi nuk unë taku të tjë. Pashtë bajtë prej shtëpisë të ti, deri në varët e qytetit, me një kamionjet vogël, ku kanë qenë vllajve Hamës Kosari, edhe në atë tjerë ti me qenë masa ti. Por deri prej qytetit Gjakovës, mui me thonë se me 2, 3, edhe 5 km, përsa ka pas ju një njerë, unë kom pa njerës që kanë shku në vëllim. Dhe kush kanë shku? Kush kanë shku? Beson, edhe kjo është shumë rëndësi. Kanë shku të gjithë qytetit mbarë, këtë qyteti në kuptimin më të mithet fjallës edhe shefa, drejtor, punëtor thjesht, më së klasim për nxansë dhe qytetarë të rëndonit. Aj, vërrimi I gjyka boka dhe kësuar nuk ka shqiptarë në Gjakovë që është që mbajnë me një vërrim ma madhështorë se ata ti. Shqiptarët ti respektojnë herojt të tyre, ti respektojnë figurët të tila, të cilat, kanë lënë ashtu si që janë figurat e madhështore të një kombi, është Kadri Kusarin. A I në gjanë